Çao, mirë mbrëma. Shpend, më mbrëma edhe këtë prem, mirë se po takohemi, e kështu po lajmërohemi pikërisht nga Mërdora, ku në fakt orët e para të mëngjesit, pikërisht në Mërdor, kanë filluar me kolonat e gjata, të cilat kanë zgjatur prej 1 deri në 2 orë, me qenë se Mërdora është një nga pikat kufitare, e cila pret një numër të madh të mërgjimtarëve, sidomos në këtë periudhë të festave të fund vitit, e si tashmë e dim, ata gjithmonë përzgjedhin ardhjen e tyre në Kosovë dhe festimin bashkë me familjarët e tyre, në këto momente, siç edhe po shihet. Po besaj, nuk ka dhe fluks shumë të madh të mërgjimtarëve tonë. Sigurisht të fluksi më i madh është edhe në pjesën tjetër të kufiret. Kemi një mërgjimtar që undal kështu me fillim edhe pjuroj mirëseardhje, mirëserdhët në Kosovë. Dhejnë, tham, dhejnë. Mi broma. Si ka lutë rrugës? Mirë. Pak pritje, burt, veshtërsi, po... Sa është e vështirë për fëmijët? Për fëmijët shumë. Që sa kusë kini që në Kosovë? Pej vejrës, kërim kone. Ju ka mungu diçka për i Kosovës? Ju. A këtu, soj për ketë, soj për ma hongër e këtu, thëja krejt janë ushqimet, i kena tradicion në gëllëllë atje. Po për i familjarë? Molli mund gënë, aji është, ashtë të kështë, për nëmën, për blaznit, për tafën, për krejt. Soj gjatë ju ka ra me prit, në dështë anë pikë kufitare? Në Austri këna prit, ja një ure, dishka këna prit në Austri, në Kroacia, ja i ure gjysela të këna pritën. A mo gjë kënë t'i pritën? A i një po gati me marë Kosovar për i Kosovës me i dërgu atje? Kosovar me orë mujnë, po qysh me njën me përnu e këtu valoj problema. Nuk është asë lefa? Pa shazë, utën ju. Sa dhe me qëndru? Po dej ka i tejti me njën e me qëndru. Ta shi një nisi për shkën shtëpi direkta? Për shtëpi, po. Unë pjoraj një rukë në borë edhe falderit që po vështë Kosovë. Falderit, respekta. Në dhe në mirë, E janë këta mërgjimtarë tonë, hajde, donë me nga bo kolona për mdukët. Mirë mbrëma, mirë se ardhët. Mirë se gjeta. Për i cilit anë ku vini? Për Gjermanie. Si ka lutë rrugës? Mirë, përgjësimi. Ishte mund e përshme rruga? Pak ku, po. Kini prit gjatë? Ka pak ku, kemë prit. A mo, kërësure, kemi kalu mirë, kemi orë mirë, që e kërësure? Po ju ka mungu do të gjatë gjithë kësaj kohë e për i Kosovës? Na ka mungu familja në rëndë parë. Gjithë ta përmit. Specifikisht, kush për i familje që ka mu? Nona, mas shumë ti, ta një tjetë blaznijat. Që shoku se këta ku nonën? Nonën, pe ku kam qenë vejrës në ngusht. Sigurisht, edhe ku gjarkoni për i Kosovës, të është atë mërzin më të madhe e keni që i leni pas, a? Normal. Ka morvali për gjyshën? Të. Mezi për vetë me ta ku? Jeni njës direkt tash për në shtëpine ju? Po, direkt për të shpia për shkëm. Së është të nga prit nona, blaznia. Jeni lovë shumë, sa ju ka rrë me pritë? U, kena pritë në Kroaci, me hinë në Serbi, kena pritë një atë 2 orë gati, që para përsesht, e kena kalu shumë mirë, kena orë ta një perfekt. Mja, po e kanë pasionin e dashninë e ju i marë në Kosovë njëtë ju? Valoj, po valoj, bilema. Ska ka mungu mas shumë ti pri Kosovës? A dretë regaj. Familja. Familja, kush të ka mungu mas shumë ti këtu në Kosovë? O, gjatë mi. O, gjatë tua, e i danë shumë ajzat? Po përveç ogjave, a ka diçka tjetër që t'ka marrë malli këtu në Kosovë? Po që me lujt me dollë gjithka. Po për ushqimet tona ju ka marrë malli? Po. Qka t'pëlqen ma shumë? Për ushqimeve? Qka t'ka përgatit gjyqa kur shkojsh atje? A i ke të regu a ju? Si ke të regu? Do të gjeni të e bo befasish ku mjena? Ja, i kena të regu në telefon, po... Nuk e din sakt kur, a? Jo, sakt nuk e din kur. Ju na e rrugë të mbarë, të shpesoj që keni me kalu mirë, faleminderit që po vazhdonim me vizitë. Urime pesat e fund vitit. Urime dhe juve. Faleminderit shumë, i vëshëndes, kaleni bukur edhe ju. Faleminderit. Faleminderit, tenten. Faleminderit juve. Sa, po të shoj që po e përiton edhe të emocione. Jemi live. Intervestimin e mërgjimtarëve që po vinë në Kosovë për festat e fund vitit. Dhe na bëhet çefi që vinë me kaq emocion dhe me kaq shumë gëzim, qendrimin e mëkundër dhe festën e krishtlindjeve. Presin me familjarët. Kështu që nuk i dihet ndoshta i takoj rrugës. Mirë mbrëma, mirë se erdhët në Kosovë. Si ka lut rrugës? Allah mirë. Jeni lodh? Ka pak. Vozitja që shka shku? Mirë. A të ka ndrua jo? Jo, më hodha e zdi një që. Pregam, a ju ka ro gjatë me pritë në kupet? Jo, ketë një orë, këmë pritë se sot këmë ikë marë një një orë. Për që ka ju ka marë malë në masë shumë të Kosovë? Alloj, për krejt, veç për që datë majtë ju. Dikën dhe shta që ma shumë kështë kështë specifiku që me si po pret me e tatu. Fanë në marë familja nga në parë. Familjen. A i dëni me përgjith me marë dikën për i Kosovës që në qenë se një anori pa viza po të në dëni? Jo ma se boli në anarë, së nga duhur më një. Dhe një më mirë e kini këto së s'ka asë gjatë. Se është më mirë këto?
Vallajnë, që ku të vini atje, unë jam, qamu, problem është me letra më konë me pënua atje, qamu. I vetëm, me pënua një rrugë, një rrugë, qamu, me marë 2500 euro, minimum një 1000 euro një banisë, dhe tjerat me ongë me pënua. Po, a ju kanë të regu familjarë në dështëta prej Kosovës këtë që dojnë me ardha ju? A ju kanë pa e lejmë? Po në të vinë, dhe në qele kanë krejtë. A të një me i hapë dyrë për ta? Për krejtë, jo sotë për familjarë. Në të vinë... Që po vjetë e jene atje? Që pesë. Që pesë vita. Dhe të nuk qenë ka për ju dhe gjatë prej kur kënë shkua? Ja, ja. Jene adoptu të ashtë atje? Jem adaptu, po apet vendet ma i mirë është. Apet ma mirë në Kosovë? Ma mirë. A ju ke bledh dhurata për festat fund vitit? Ju rajni rrugë të mbarë. Faleminderit. Kaloni mirë. Zot mirë. Sa? Shpend do të mbrojmjeve, nuk është që ka dhe shumë çarkullim, për shkak se po shpend. A di çka kështu mendu? Thash me si po pres për një anorit shoha me shku diku në Gjermani ose në Zvicër me realizu një lidhje direkte me mërgjiptarët atje. Me zi pres. Do të kishe me qenë dështa diçka e shumë e mirë. Po. Edhe po besoj që kishim taku edhe atje shumë shqiptarë. Kështu që kemi... Ndështa do e realizojmë edhe këtë pjesë. Se për deri sa jemi të realizu qytetet dhe komunat të ndryshme, këto po besoj që përfundojnë Harxhitin ndo njerë. Dhe pas nejtë të dalim mergim ku ka dhe shqiptarë në botë. I përfundojnë. Hajde shojmë edhe jo, pak. Se jo, se jo. Nga atmosfera okay, në mërdare. Kemi Austrin. Austria. Deri tash kemi po definitivisht numër të madh mërgjimtarve, cilët kalojnë gjatë magistrales, po dhe Prishtinë, që e dim që gjatë kësaj periudhe është njëra ndoshta ndër rrugët më të frekuentuara, edhe definitivisht për gjithë ata cilët qarkullojnë gjatë kësaj pjese, të kenë kujdes, për shkak se edhe temperaturat nuk janë shumë të mira, kemi shi, ku pas kohë e ka edhe rishe të vogla të borës, kështu që kujdes maksimum, edhe këto kolonat ndojherë din me qenë pak të bezdishme, po me qenë se po vinë mërgjimtarë tonë, ti te i galojmë edhe këto, o Zvicra! Shpend, është Zvicra, është Gjermania dhe Austria, prej vendeve që mas shumë të ndështa kemi pas mundësimi po, që kanë qarkullu gjatë gjithë kësaj kohë e këtej. Okay. Për një gjatë që më ka po për shtypi është se edhe shumë vetura me targa të Kosovës jenë duke unisë në drejtim të daljes së Kosovës, tash se ku jenë të shku, ende pa po liberalizimi nuk e di. Jenë të shku për vikend, sa? Po besoj që për vikend i ku po shkojnë. Përgaditje, përgaditje. Përgaditje, po besoj që shtunë edhe të djelen e kalorën. Po na përshëndesim, po me undalë pëndokët. Pa shpres saj. Shani, e mundi me përfu. Ok, e kemi këto edhe një mërgjimtar si duket nga Gjermania. Ok. Nuk e di nëse ka vetura tjera që mundemi me intervistu apo jo? Shpend. Po presim, po presim edhe një vetur të pak të nëse mundemi me marë, së është e kuptushme se dhe mërgjimtar tonë janë të lodhër, janë të lodhër, prej rrugës që e bajnë, po si dhe që tjetë, mirë se vinë Kosovë edhe bëjnë shumë mirë që vizitojnë fakt Kosovën. Mirë mrama dhe mirë se erdhët. Falënderit, mirë se ju zgjetëm. Shumë mirë, shumë mirë. Ka pak, ka pak. Po, me... Jo, këtu s'kemi prit heqë fare. Kurse ka Kroacia pak shumë, po, po. Do të thotë shumë mërgjimtarë janë nisë për Kosovë. Shumë, shumë, shumë. Sot e një me qëndru? Një bukmi. Një muj? Po. Gëgjat-gjat? Une një muje, shoqa me djallin këthejen. Apo kanë dëshirë dhe fëmijët e ju i me orë në Kosovë njëtë? Pa tjetër, pa tjetër, me knasi. Jeni përgatit ndoshta me marrë dhe dikën prej familjarëve tu i këtu në Kosovë atje? Po, sidomos njënën e kam gjithë atje, thuja, që do tre muj në Gjermani, po tash motrat e tezët e krejt. Me i qelë dyrt për familjarë? Po, pa tjetër. E që sa ku jeni atje në Gjermani? Unë jam që 25 vite. Gogja gjatë, a je mërzit pej këti qëndrimit jashtë Kosovës, jashtë familjes? Për çdo moment, çdo sekund, çdo, si tham, gjithmonë. A po keni, ose a keni atë idejnë edhe atë qëllimin që një ditë me u këthin Kosovë? Kjo më është onë drajime, si të njerë se foli me shoqen e me djemët, si të rritin edhe pak, si të kalojnë punë të veta, unë edhe shoqa dhe të këthemi. A dhe një me u këthin Kosovë? Po.
Keni dëshirë me, me qëndru këto gjatë? Po, shumë. Qëka ju pëlqen më shumë ti këtu në Kosovë? Shokë, shoqënia. Shoqënia. Po, familjarë, ju ka marrë malli për të? Po, shumë, për atë qytet. A ka diçka tjetër që pju mungon prej Kosovës? Prej Kosovës? Gjithçka. Si t'jim këtu, gjithë shka në mungon. Po vreni që e në shumë disponim, a? Shumë, shumë. Me, me knasi, gjdo herë, vina, kur të thejmë e kemë pak pështirë, po kështu, kështu është, që të pojmë. Ora, pju falendoj shumë që po vini në Kosovë, edhe prap nuk pa arrë një vendin e juj, pju raj pëshime në bora në Kosovë. Asë njerë, fanë ndetë shumë, edhe juve, fanë ndetë edhe juve, natën e mirë, fanë ndetë edhe juve. Natën e mirë. Shoh, faleminderit shumë për këtë lidhje direkte sepse kemi shumë çka në kuadër të emisionit, duke fshir biseda e materiale, plus se keni material shumë të mirë që e ke përgatitur që duhet ta transmetojmë patjetër sonte. Kështu që të falenderoj shumë për lidhje direkte dhe shpresoj që e ke kalu mirë dhe nuk e ke pasur ftoft. Mirat e shpërndim e ka sigurisht, po përfundojmë këtë lidhje direkte gjithë mërgjimtarëve ton, po i urojmë ardhje të mirë në Kosovë dhe përshpresoj që rruga aty në për në Kosovë nuk ka me qenë shumë e lalshme. Ne me kasë për përfundum këtë lidhje direkte dhe ne sigurisht do të takohemi edhe ditëve tjera. Pa tjetër shoh, faleminderit shumë, shumë faleminderit, natën e mirë.